بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Të gjitha falëndërimet të takojnë Allahut të madhruar, ai është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguar në ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithat ata cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit kësaj bote. Allahun e falenderojmë për gjithçka e gjitha të mirat i kemi prej tij. Në mënyrë të veçantë jemi mirënjohës që na ka mundësuar që sonte të takohemi në këtë termin të rregullt, të vazhdojmë shoqërimin tonë me temën pyetjet të cilave u dha përgjigje Kur'ani. Javën e kaluar kemi folur në këtë temë vetëm si hymje, dhe nëse ju kujtohet e kam përmend se janë 13 ajete në Kur'an që fillojnë me yes'elunek, të pyesin ty, pra i drejtohet Allahu i madhruar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe është një ajet tjetër që fillon me wa idha sa'alaka ibadi, e kur të pyesin ty robët e mi. Do thonë një formulim vetëm pak më ndryshe. Tema mbetet e njëjtë, pra janë 14 ajete me të cilat inshallah kemi me u marr gjatë shoqërimit ton, për atë se Allahu na jep mundësi. Ajo që është me rëndësi të përmendet është se ose ta kujtojmë se pyetjet janë të rëndësishme për me mësu, ndërsa duhet me majtë në mend kur është në pyetje Kurani, se nuk ka pyetje e cila e mundon njeriu e që Kurani të mos i ketë ofru zgjidhje edhe përgjigje. Realisht gjitha aty në pyetjeve të cilat njerëzit i kanë parashtru derisa ka qenë Kurani të zbrit, Allah i madhruar drejt për drejt ju ka dhonë përgjigje, por edhe aty në pyetjeve që eventualisht njerëzve mundën me juran mend e njëkosisht janë të rëndësish me njetën e tyne, hala pa juran mend njerëzve me pyet, Allahu i madhruar në përmjet Kur'anit ka ofru udhëzime. Tash, kur flasim për Kur'anin në këtë aspekt, është shumë e natyrshme me qenë kështu, kur e kemi parasysh se Kur'ani është fjalë e Allahut fuqiplot, e Allahu fuqiplot është i gjithdijshëm edhe i urtë. Sonte, me lejen e Allahut të madhruar, do të shoqërohemi me një pyetje dhe një përgjigje të cilën e ofron Kur'ani. Në të vërtetë pyetja është shumë e thjeshtë, është shumë sipërfaqësore, çashtu qysh duhet me kanë, çashtu qysh janë në esencë formulimet e njerëzve, ndërsa përgjigja është skajshmërisht domethënëse. Është edhe e plot, edhe ofron sqarime shumë ma shumë se sa në të vërtetë kanë pyet njerëzit. Sonte do të shoqërohemi me ajetin 189 të surës El-Bekare. Allahu i madhruar thotë: Yes'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal-hajj. Të pyesin ty për hanën e re. Thuaj, ajo është përcaktim i kohës së duhur për njerëzit, posaçërisht për haxhin. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. Nuk është mirësia që ju të çaseni shtëpive tuaja nga mrapa. ولكن البر من اتقى. Por mirësia është e jetësume për ata të cilët e kanë frikë Allahun. وأتوا البيوت من أبوابها. Ndërsa shtëpive tuaja çasjuni nga dyert e tyre. وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Dhe keni frikë Allahun në mënyrë që të jetësoni suksesin edhe shpëtimin. U mënova me përkthy ajetin. Realisht përmbajtja e këtij ajeti edhe gjitha frymëzimet
e inspirimet që borojnë prej këtij ajeti janë tema jonë sonte. Jes elunëke anil ehille, sigurisht për shkak të kësaj pjesës të parë që ky ajet është pjesë e trajtimit tonë, të pyesin ty. Pra janë edhe 12 ajete tjera krahas këtij, pra 13 që në Kur'an fillojnë kësisaj. Të pyesin ty anil ehille. El ehille është fjalë e përdorur në shumës, ani pse bëhet fjalë për një krijesë të Allahut fuqiplot, e cila është vetëm një, nuk ka shumë, po për shkak se paraqitet shpesh, është përdorur shumësi. Ehille është shumësi i fjalës hilal, e hilal i thojnë hanës së re. Të na në të gjitha fazat e saj, edhe dukjet e saj, hana është han, ndërsa në disa gjuhë, e sidomos në gjuhën arabe, për se cilën fazë, për se cilën kohë, hana e ka emërtimin e vetë, dhe hilal e hille shumësi, i thojnë hanës së re në paraqitjen e saj, dhe Kur'ani në gjuhën e vet, pra në gjuhën arabe, e ka të përcaktuar saktësisht edhe sa ditë është hana e re. Pra ne të gjithë e dim se hana paraqitet e hollë, skajshmërisht e hollë në paraqitjen e parë, pastaj shkon duke u plotësuar në një cikël 2 javor ose 15 ditor. Në momentin që plotësohet, pastaj shkon duke u paksuar në një cikël të njëjtë, 2 javor ose ose 15 ditor. Pra, plotësimi i hanës edhe mangësimi i saj është një cikël 1 mujor. E hanë e re quhet vetëm në 2 ditët e para të saj edhe në 2 ditët e fundit të saj. Do thonë gjithsej 4 ditë quhet hanë e re. Do thonë kur e ka minimumin duke u paksu, edhe minimumin duke fillu që të plotësohet, aq quhet han e re. Pse quhet hilal, edhe me këte janë marë komentatorët e Kur'anit, për arsye se emërtimet në gjuhën arabe, kanë herë ne u themi, që ka të me thonë që kjo fjalë, që ka të me thonë hilal, themi hilal është han e re. Mirë po, origjina e fjalës, a ka ndonjë kuptim? Ka kuptim. Për arsye se origjina e fjalës hilal e ka kuptimin e ngritjes së zonit. Për që ata në Kur'an kemi ajetet cilat flasin për gjanat e ndalume, për ushqimet e ndalume, dhe e përmend Allahu, thot, u është ndalu juve qoftina, mishi, derit, e kështu me radhë, dhe përmendet, u ma u hille li gajri lahi be. Dhe ajo me qka është ngritë zoni për dikend përveç Allahu. Qka të me thonë me qka është ngritë zoni, është përmend emri i dikujt, për jo i Allahot, e ato zban me hangër. Që do në thotë se na i hajmë ato të theruna të cilat kur janë therë është ngritë zoni me emrin e Allahot, është thonë Bismillah. Edhe hilali është quajt hilal, thojnë djetarët për shkak se kur është paraqit, realisht, kur është paraqit hana, njerëzit kanë fillu me e lajmru njën i tjetërin, hej, ka dalë hana e re, dhe më thonë, po fillon muje. Edhe pra të arsye, kur thashë në fillim, bëhet fjallë për një krijesë, që është hana, krijesa Allahut fuqiplot, po përdoret shumës për arsye se në secilin muaj hana e ka nga një paraqitje të re, edhe pikërisht kjo do të duhet të ishte kuptimi pse Allahu ka thonë të pyesin ty për hanën e re na po e përkthejmë, a në vërtet bukfalisht kuptimi është të pyesin ty për hanët e reja, për hanën e re e cila paraqitet vazhdimisht pranë kryet secilit muaj. Kull hi e me vakit, hana e re është tregues i kohës së sakt, është tregues i terminit, është tregues i kohës së prerë. Me vakit është
emërtim që është marrë prej fjalës wakt, wakt që i themi ne kohës, mirë po në gjuhën arabe ne prapë për neve kohë është edhe koha e caktume që i themi termin, edhe kohë zgjatja, edhe afati, edhe koha që ka kalu, edhe koha që vjen, a këtë kohë, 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 i thojmë, e tani në mungesë të fjalëve, jashtojmë edhe ndonjë mbjemën ose ndonjë përshkrim shtesë. Deri sa në gjuhën arabe, wakt i thojnë vetëm kohës së saktë. Për shkak kur thuhet koha e diçkaje, koha, po e zëm, e fillimit të Ramazanit, është paraqitja e hanës së re. Koha e fillimit numrimit të ditëve të haxhit është paraqitja e hanës së re. Qisa i thojnë muakit ose miqat, edhe kjo është dallimin mes pra kohës së sakt apo terminit, edhe kohës gjatjes e gjanave tjera që përdoret në legislacionin islam. Koha është shumë e rëndësishme për shkak se pjesa dërmuese e ibadeteve kanë kohë të sakt kur fillojnë, disa prej tyre kanë kohë më të gjanë kohës gjatje, pra, kur kryet një ibadet, më të gjonë se sa merë qaj ibadet, po e zonë kohët e namazit. Themi, namazit drekës fillon kur djeli është në kupën e qilit, por fundon kur djeli anon ka përëndimi sa që hia e një trupi bëhet sa dy fishi gjatësis saj. Tash, kjo kohë, po e zonë që tash, fillon namazit drekës 12 minuta para orës 12, edhe zgjat deri 20 disa minuta mas orës 2, që i bjen 2 ore gjys, është koha e namazit drekës. A namazit drekës të merë 10 minuta me e falë, që i bje koha është ma e gjonë se sa koha që lypët për me e kry një veprim. Po me gjithate, ibadetet janë të caktume në kohë, për shembull për namazin, Allahu thot, inna salate kane ta alel mu'minina, kitabën me ukuta. Namazi për besimtarët është obligim i caktum në kohë, pra jo me e falë ti kur dush, po me e falë vetëm atëherë kur Allahu e ka kërku prej teje me e falë. Kohët e namazit, sikur se edhimi janë të definume. Ndërsa këtu në këtë ajet të pyesin ty për hanën, namazin nuk ka të bëj me hanën, namazin ma shumë ka të bëj me dielën. Agimi, lindja e djelit, djelin zenit, djeli anon ka përëndimi, edhe jacia ma është kur zhduken gjitha gjurëm të djelit. Ska të bëj me hanën namazi kur gjo. Po agjerimi ka të bëj, zeqati ka të bëj, haxhi ka të bëj. Dhe Allah i madhruar thot, kul hije me uakitu lin nas. Hana e re, paracitja e saj, paracitjet e saj, në shumë s'po e përdori fjallën paracitje, është për caktim edhe për kufizim i kohëve për njerëzit. Për njerëzit. E thashtë, qka për njerëzit? Është orientim për gjana të ndryshme të shumëta që lidhen me ibadetin, që lidhen me edhe me shumë pun tjera për cilat feja ka udhëzim. Pra, jo veç me ibadet, po edhe me plët gjonat të reja, me martese, me divorce, me gjonat të ndryshme, me borgje, me zeqat, me të gjitha këto lidhen me qka? Lidhen me paracitjet e hanës. Allahun këta jetë po thotë, well, haqë. Në mënyrë të veçantë, specifikohet haqëi e që si mas logikës tonë, si mas logikës njërzore, do t'ishte e mjaftushme me thonë, kull hi e me o akitu lin nasë, ish pa pas nevoj me e vequ haqën. Me thonë, hana, paracitjet e saj, janë orientim për njerëzit që të orientohen për kohët e caktuara, të prera, të punëve të tyne, që ofshin ato i badete, ose punë tjera. Dhe për haqë, tash, komentatorët e Kur'anit ka thonë, veqimi i haqët me përmendje këtu e ka një mesaj. E ka një mesaj. Mesajë është, si mas tyne, se krejt punt, për shemë u thamë për namazin,
fillon koha e namazit drekës nora 19:48. Mund është çatëherë me e falë namazin e drekës. Ama mund është edhe ma vonë me e falë. Fillon koha e agjerimit kur hyn muaj i Ramazanit, që lidhët me paracitjen e hanës gjithësësi, po mundët njerë edhe ma vonë me agjeru Ramazanin. Pse? Është i smut, ose është ulltar, ose ka ndonjë arsye për mos me agjeru në Ramazan. Haxhi e ka kohën e prerë edhe s'ka mundësi me ushty. A s'ka mundësi me u bo ma për para. Dhe më thonë, hiç haxhi nuk zhvendoset në asnjë mënyrë, në aspektin kohor, edhe ata komentatorë thonë, në base pikrisht për shkak të kësaj, është vequ në përmendje puna e haxhit. Pse ka zbrit kjo ajet, kush kanë qenë ata që kanë pyt, e që me ardhë kjo përzigje, kanë ardhë transmitime të ndryshme. Përmendet Muadhi ibn Xhebeli, edhe përmendet një sahabi tjetër prej ensarve, se ata e kanë pyt pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem, nga dëshira e tyne për me mësu prej ti, kanë thonë, ja Resulallah, qka është puna e hanës, kur paracitet shumë e holë, pastaj shkon të u plëtsu, e kur plëtsuat, pastaj vazhdojnë duke u paksu, deri sa të kthehet edhe njëherë e holë. Do thonë një pyetje të cilën, ose e kanë bërë ata vetë prej vetës, ose ka ardhë një transmitim tjetër se, ata i kanë thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Resulallah, po na pyetin jahudit që kanë jetuar atë botë në Medinë, disa fiset jahudive, ata po na pyetin çka është puna e hanës kështu, e njëjta pyetje, po na s'po kemi përgjigje. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka prit shpalljen dhe shpallja e ka sjell përgjigjen, e çon të vërtet nëse e majtat në mend në fillim ju thash pyetja ka qenë shumë sipërfaqësore, po jap vetës drejtë me thonë edhe kuptimisht bajagje e varfën. Çka është puna e hanës, për shembull neve, ose dikush prej neve, kush ka ma shumë njohuri në astronomi, mundët me na spjegu pse hana në fillim paracitet e holë, pastaj shkon të u plëtsu, e masit plëtsuat shkon të u paksu, thot për shkakt pozicionit të hanës, tokës edhe djelit, varsisht cilën pjesë e ndryqon djelit të hanës, prej pozicionit djelit pra, edhe tani ndron djelit pozicion, ndryqon ma shumë bej hanës edhe qështu plëtsuat edhe qështu paksuat. Kur gjo s'ka të pasakt në këto, edhe që kjo do t'ishtë përgjigje mjaftushme, po qka për te i kësaj përgjigje? Qka do të përfiton të një njeri, nëse e morën vesh se hana në të vërtet, që ashtu dhe që shka thonë, Allahu i madhëruar, Kurani është shumë i sakt në shprejë, në dëru vlazën. Allahu thot i madhëruar qoftë, thot, o gjallë në shëmë së dhijaën, o lë kamera nura. Thot, djelin e kemi bo në ndryqim, ndërsa hanën e kemi bo shkëlqim. Qka do me thonë ndryqim edhe shkëllqim? A ka dalim? Ka dalim shumë. Ndryqim, burim drite. Djeli është dhja. Jep drit. Hana nuk jep drit. Hana vesh reflekton. Rezaton. Edhe u kuptu që kjo më abet tani, që qika që shkojmë një kapitull tjetër. Flasëm për Marsin, për Jupiterin. Ajo pastaj bëhet interesant për njerëzit që e studiojnë atë lami. Nësi njerëz të rëndonët, e si besimtarë në rallë të parë, kemi nevoj për përgjigje të cilat e te i kalojnë interesimin tonë, i te i kalojnë edhe shqetsimet tona, i te i kalojnë edhe pytjet tona, i te i kalojnë edhe ato që e kom përmend javën e kaluar me shumë, edhe kurreshtjen tonë, se shumica e pytjeve që i bojnë njerëzit, shumica janë prodhim produkti kurreshtjes, hajtë vesh të divala, sosh që nështëto më hinë qatë shumë punë, po edhe pytjet këtila, kur kam bo njerëzit, Allahu me gjitha te ka dhonë përgjigje praktike, konkrete, po edhe dobi prurse.
قل هي مواقيت للناس në është ata hitë se kam pas hitë se kam pas qëllimin qka shërben hana po e kam pas qëllimin pse her është ma e ndritshme her është ma pak e ndritshme e kjo duke mos qenë shumë interesant ose duke mos qenë mas interesanti Allahu ka pru përgjigje interesante për njerëzit me ju tregu se hanën ju nuk dyni me ekshyrë veç si fenomen paracitjen e saj, edhe si krijesë të Allahut, por dyni me u shërby me te, edhe për punët tuaja, për arsye se realisht ajo është funksioni i hanës. Edhe realisht na i kemi të lidhuna punët tona me dil edhe me hanë, e përmenda namazin, edhe i këto tjerat, në më thonë, shtylla tjerat i islamit, agjerimi, zeqatja dhe haqjën të lëvta me hanë. Për agjerimin e Ramazanit, po edhim, e kuptum, për haqjën e kuptum, po edhe zeqatja. Kush jep zeqat, nuk duhet, kur themi njëherë në vetë, jipët zeqatja, e sakt. Mirë po, ai viti fiskal i zeqatit, nuk është sikur kjo viti fiskal i këtyne punëve të dunjas. Nëse po e zonë në 15 mars çdo vit e jep zeqatin, a jetu e botë që shduhet? Jo. Jetu e botë që shduhet nëse e jep çdo vit me 15 Ramazan, për shembull, ose me 15 Shaban, ose me cilën datë muajit hënor. Kështu që të bjen ty për 33 vite djelore, të bjen me dhonë zeqat saher 34 herë. A thu, puna bika pak si shumë. Jo, se jetu e bo një punë cilën kime e gjetë kur dilsh para Allahot fuqi plot. Jetu e bo një punë e cila është e lidhun me Allahon dhe Allahu e ka specifiku qështo. Jo, zeqati kur nuk shtrejtohet, a i keni po ankesat e njerëzve tash, jo rrit tatimi, jo rrit kjo, jo rrit kjo, zeqati kur nuk rrit, atje gjithmonë është 1.20, 2.5%. E tani, ti sa je, sa peshon financiarisht, ajo është tjetër më abet. Po mi thonë dikujt, valla kimi dhonë 1 milion euro zeqat, aja do të më gëzu e më jëvnu. Aja do të më gëzu se do të mi pas 40 milion euro pasuni për me dhonë 1 milion euro zeqat. Edhe kurs shtrejtohet zeqati, por e jep, do më thonë për 33 vite djelore, e jep 34 herë zeqatin, edhe bo aki qaj 34 t'i botë se bep në ditën e gjykimit që ti me e fitu knasinë Allahot fuqi plot. Nese, së është kjo tema jonë, po tema jonë është që i badetet jenë t'lilta me uakit, me afatizimin që Zoti ja ka bo kohës tonë, edhe ditës edhe natës, edhe javës edhe mujit, edhe vitet. Si mbas asaj që quët logaritje hanore e kohës, e të ngjashme. Ajo që ka në prunit dherit qëto ku folëm, është se përgjigja që Allah i madhruar e ka dhonë për pytjen edhe interesimin e aty në njerëzve, pra nuk është përgjigje e nivellit të interesimit tyne, po është përgjigje e nivellit të nevojave të njerëzve dhe nevojave tona, kul hi e me vakitu lin nasi vel haqj. Edhe, pavarësisht që neve nga njerë në duket pak ma e ranë, sidovas të puna e haqjit, krejtë dunjaja shkojnë haqjë për njëherë. Edhe kur shkojnë atje, që ka ndohë, bëhet kalabalak shumë i madhë. Thuhet, që këtë thonë dikosh i huj, jo musliman, autoriteteve, organisuset haqjit, që këtë thonë, e pëse s'po e ndani haqjin një 3-4 grupe me ardhë, po e zomë, qëtash me ardhë, prej Azije, mas një 4 mujve për Afrike, mas një 4 mujve për Evrope, edhe e menagjoni. S'mun është se haqin se bojmë na që shkim qef, se Allahu e ka caktu. Bojët kalabalëk, a ba është e mrekullushme, paramendo t'i shkon ndryshe. Paramendo t'i shkon ndryshe. Dikush me e bo haqin dhulhigje, dikush me e bo në mujnë Muharrem, dikush mujnë Safere, kështu me radhë, sa palidhi ish bo, e sa pomenoj e mrekullushme është qysh i ka qështë i ka regullu, Allahu i madhruar këto punë. Po, prapë, këtu nuk përfundon përgjigja. Që kjo është ajo ma interesantja e asaj që ka
çka na duhet me e majtë në mend të përgjigjet cilat i ofron Kur'ani. Qofshin ato pyetje të thonuna edhe të shprehuna të njerëzve, qofshin ato të pathonuna, qofshin ato thjesht ofertë kur'anore për diçka që Allahu e ka ditë se njeriu në një kohë caktuar me një vend caktuar ka me shqetësu. Pra përgjigjet që i ofron Kur'ani janë shumë të plota, janë shumë gjithë përfshirëse, duke qenë njëkohësisht edhe shumë konkrete e praktike. Thot në vazhdim Allahu, o lejse lbirru bi entetu lbujute min dhuhuriha. Që kjo tash, kur të përkthej këtë fjali, dhe nuk është mirësia që ju të qasën i shtëpive tuaja nga mrapa. Sigurisht, nëse s'kena lezu, ose s'kena ndëgju ma herët për kuptimin e shtia jeti, sigurisht kur gjësë jena të morë vesh. Po që po ju kalëzoj qka po thotë kjo ajet. Ka qenë praktik e njerëzve, kur kanë vendosë me shku në haqë ose në umre. Edhe në kohën para islame, se haqë dhe umreja, i hrami, vizita e qabës, nështë ta prej mrekullive të qabës, ashtë se është vizitu qabja edhe kur s'kan qenë njerëzit musliman, edhe kur kan qenë idhujtar. E ata, dhe më thonë, jenë trashëgu disa mësime, disa praktika, ani pse esenca ka hup, se esenca është të uhidi, njësimi Allahot fuqiplot me ibadet. E kundërta e kësa esenca është idhujtaria, dhe më thonë, kur hup kjo esencë, edhe e zënë vendin e të uhidit i dhujtaria, ato formalitetet mo, absolutisht bënd të pavlera. Mirë po, po është një gjo interesante që me gjithate i kanë rezistu kohës do formalitete, ashtu që i ka rezistu kohës edhe vetë qabja, kur ka ardha jo ushtria prej Abisinis, një ushtri gigante për me rënu qabën. Edhe paramendoni, kërkush prej njerëzve nuk e ka marë iniciativën mi dollë në mbrojtje qabës. Kanë ardha ta me ushtrije, me elefante, me qka kanë pas, kërkush prej njerëzve absolutisht nuk e ka marë, nështë ta se kanë pas guximin, ose nuk din njerët qka me thonë në këtë aspekt, po gjitha jo qa transmiton historia është një, si me thonë një shqetsim që e ka pas Abdul Muttalibi, gjyshi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në atë kohë, për do deve që ja kanë zona e ushtrije dhe ka shku mi thonë, apo mi lëshon deve. I thot ai komandanti i ushtrisë, thot, na kena orë mja uprish qabën, e ti po thua për milqon devet. Thot, une, puna jem edhe shqetsimi jem, jenë devet e mija, e qabja e ka një zat i cili e mbron. Subhanallah, i dhujtarë të kanë, Abdul Muttalibi, që të punë e ka pas shumë të qartë. A shumë e rëndësishme që kjo edhe na si musliman me edit. Ka njerë shqetsohemi për gjana që janë për me u shqetsu, gjithsesi. Mirë po harrojmë se nuk jemi ne mbrojtësit e atyre gjanave, nuk jemi ne drejtuesit e atyre gjanave, po është Allahu ai i cili i drejton ato e na drejton edhe neve. I mbron ato e na mbron edhe neve. Dhe gjaja më e mirë, më e rëndësishme në këtë është që na me e pasim kujtesë në vazhdimësi punën se Allahu është ai i cili edhe na mbron, edhe na udhëzon, edhe na drejton, edhe na jep, edhe na begaton edhe të gjitha ato. Qa ka ndodhë me ata mushrikët që fillum me të regu edhe me qka është të rashëgu? Thotë, sidomos banorët e Medinës, kur ka ndalë prej shpijave tyne, me unisë me shku me vizitu qabën. E kam bon jetë vizitën që logaritët se kanë hynë në gjendjen e ihramit. Dhe nëse ka dalë prej shpije, edhe unisë pezomi i ka kalu 500 metra rrugë, i ka ronë menë që ka harru diqka. Do të më këthuj të shpia me marë. Ka harru një tesha, një ushqima, një qka të qoftë. Atëherë, kur o këthuj, të ashtije njës një rrug të shajt, një rrug të lidhjes me Allahun, zbon mo me përdor kur gjatë dunjas, edhe nëse shpia e tyre u konë me derë, ata s'kan hi mo ka dera, po kan hi mrapa, ka ndonjë dritare, ka ndonjë, nëse s'ka pas, ka pijik mrapa, e ka marrë një shkallë, ka përcy gardhen, muren, po menoj, kan bo veprime formale, me mendjen e tyre interesante, po me logikën fetare të pa kuptim ta. A synimi i tyre s'ka u konë? Synimi i tyre u konë mirësia,
Për çata Allahu po i thot ju po e synoni mirësin, po nuk arrihet mirësia tu u kthyesh me hi ka kadritari, s'ka kurfar logjike kjo. Dhe Allahu i madhruar kur po ja u demanton këto, nuk po e lën pa ja u tregu masare e çka është pra mirësia. Po e bëj prap një shkëputje të vogël, po është e rëndësishme të ndërru vllaza. Ka njerë jo themi njerëzve, qysh me agjeru e mos me u falë. Qysh me agjeru e mos me u falë. Edhe kemi drejt, ndoshta me thonë, nuk është mirësia e plot të agjerosh e të mos falësh. Mirë po, nëse vetë që to e themi, edhe që tu ndalë me atër, e kemi lonë mangot. Pse? Për arsye se Allahu po thotë, nuk është mirësia e plot ju me hy për mrapa në shpe. Walakin në lbirë me një të ka, por mirësi është, ose mirësia, komplet mirësia është, të kultivosh dhe votë shmëri. Ato tjera të formalitetet pas ta jenë të parëndësishme. Edhe na du të mi o thonë njerëzve, mirësia është të kultivosh dhe votë shmëri. E ajo dhe votë shmëri, kur është prezente, kur është evidente të njeriu, ajo që e prodhën gati shmërin për me agjeru, ajo do të me provu dhe gati shmërin për me falë namaz. Pse? Për arsye se ma vështirë është me agjeru se sa me u falë. Shumë është rëndësishme me majtë në mendë që ta se Ramazani sa ora vjen, kena me pa njerës të u falë, të agjeru e të mos u falë, në të kundërtën ma pak, sigurisht. Edhe ka njëherë dikush e merë godzimin me thonë, ja, pa ata që s'falen më stagjerojnë badi hava, gabim është me thonë qështo. A e dini pse? Për arsye se agjerimi, që ka thonë Allahu i madhruar në hadith kudsi, e saumu li o ene e gjzibi, agjerimi bëhet veç për mua dhe unë shpërblej për te. Qka do me thonë agjerimi bëhet veç për mua, kur thotë Allahu? Me agjerim nuk bëhet që e faqësi. Me agjerim, kur një histori njërzore nuk është regjistru tjetë bo shirkë. Që do me thonë, një njeri i cili agjeron, qoftë edhe prej atyune që nuk falet, a je ka për një me, nuk është të ba i gare. A i shkreti vësë së shtu dit, edhe tash në vend se me ju ka dera në shpi, a i shko një merë një parë shkallë e ka përcen gardin e lëshuot e ju në kadritarje, vetë që s'podin, jo diska tjetër. E tash na me bo mos mja ofru qatë mundësin me kuptu të drejten edhe të saktën, atër na e morim qafat njeri edhe me bo me i thonë dikujt, poj nëse nuk falësh badihava agjeran, me bom ju mushmenja që një me badihava agjeran, qka ka me ndodhë me qatë njëre, a i ka me lonë edhe agjerimin. Qka ka fitu a i njëre, dhe qka ka fitu ky që e shtini me lonë, realisht kur gjo, ka fitu veç përgjëtsi edhe gjuna. O lakin në lbirre me një të ka, pra mirësia është të kultivosht dhe votë shmëri. Dhe votë shmëria, si kurse e dim, është prej termave më të përfolion, prej termave më të shpjegum, më të trajtum, bas edhe për shkak të nevojës që kemi për te. Gjithmonë kemi nevojë me e ditë qka është devotshmëria, me e ditë cilat jenë manifestimet e devotshmërinë, e devotshmërisë, qysh arrihet, qysh forcohet, qysh kështu me radhë. E këmë thonë, devotshmëria është gjendje në cilën Allah i madhruar ka qef me të pa. Gjendje në cilën Allah i madhruar ty, si robë të vetin, ka qef me të pa. Mirësia qenë ka ti me konë që ashtu që Allahu i madhruar ka qef me të pa, ato formalitetet nuk janë masanit të parëndësishme se islami ka dhe formalitete. Për shembol, namazi ka esencë dhe formalitet, qëndrimin ngritja durve në tekbir, lidhja durve, qëndrimin kamër, rukuja, sejdhja, janë formalitete, janë pjesë përbomset namazit, nuk janë të parëndësishme. Mirë po me bom, me mungu esenca, një me bëndë parëndësishme ato. E njëta gjo është, devotshmëria është esenca, gjendja në cilën Allah i madhruar ka qef me të pa, edhe pret me të pa, ajo është e tërë mirësia. Tani, që ka thot menja jote, jo për i bi kështu, jo për i ka dritarja, jo për i ka dera, ato kret eliminohen, edhe vendin e tyne kush e zanë, vendin e tyne e zojnë udhëzimet praktike që Allah i madhruar na i jep për formalitetet tjera. Formalitetet konfirmume me fjalë të Allahut edhe me praktik të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Pra formalitetet nuk eliminohen, eliminohen ato që i ka prodhuar mendja njerëzore se mundën me kon të parancishme, mirë po s'ka mundësi, me thonë, unë jam besimtar për shkak se besoj ekzistencën e Zotit. Po ajo është një
një përqindje shumë e vogël e besimit, por nëse çaj besim ka mbetë, aty është i pamjaftueshëm. Do të më besu edhe çaj Zot që po beson ti se ekziston, është krijuesi i kësaj gjithësie. A u kry? Jo. Do të më besu hala edhe se çaj Zot që ti po beson se ekziston, edhe është krijues, ai është i vetmi që meriton më ju bëj ibadet, e më dëgjuam ju në shtrumë ju për ul e çta shkojnë gjonat, pastaj tu plotsu deri në detajin e fundit. Pra formalitetet në imson Allahu i madhruar ashtu qysh duat. E pastaj Allahu po u thot wa'tul buyuta min abwabiha. S'kini nevojë me hyrë kadritarja. Kthenu, a ke arru diçka në shtëpi? Po, hin ka dera, tamam qysh duat. Wa'tul buyuta min abwabiha është një shprehje kuranore me kuptim shumë dimensional. Madje më ka habit qysh autor të tefsirit, komentator të edhe interpretus të Kur'anit, qëfar trajtimi interesant i kam bo kësaj fjalie. Në shtëpi hyni ka dera, dikush prej tyne ka thonë, në mes tjerash, për te asaj anës formale, konkrete, praktike, që smohohet, thot, ky ajet e ka edhe një porosi, e ka edhe një mesazh interesant. Cilë është ai mesazh? Thot, kur të keni nevoj me mësu diçka, te dia, te shpia e dijes, thot, mos hyni as ka dritarja, mos hyni as ka ogjaku, mos hyni as ka mrapa, po hyni ka dera. Në base, do t'ishte edhe kjo mjaftueshme, po jo, e kanë zvërthy hala ma shumë, edhe kanë thonë, kur jeni në nevoj, për me mësu diçka, mos i pytni ata që zdin, por pytini ata që din, për arsye se dera e shtëpisë së dijes janë dietartë. Janë njerëzit që din, edhe vetëm ata duhet t'i pytni, edhe vetëm ata duhet t'i dëgjoni. Nëse e pyt diken që zdin me të mësu, a i mundet me konë shumë burri mirë, shumë njeri mirë, nuk din me të mësu, të merë në qafë. Ndoshta e merë në qafë edhe vetën nëse i referohemi ati rëfimit për atë personin që përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që i ka vrarë 99 vetë. Për dinin ngjarjen, i ka vrarë 99 vetë, para mendoni çfarë kriminali duhet me konë deri në atë moment për me vrarë kaq shumë njerëz, edhe para mendoni çfarë kthimi të madh duhet me përjetuar njeriu kur në atë gjendje edhe prapë po lyp zgjidhje, po thot po du me u pëndu, s'kom bo mirë. Po o taku në njëri që ka mujtë me konë njëri i mirë, po jo dhe i di shumë edhe i thotë, jo burë, 99 veti pas ke vra, ku po dënë ti. E kjo tash hala, që me thonë, a i gjeni kriminal, hala aktiv. Hala su pëndu, se mësoj kërkosh që shdo të me u pëndu, a i po dënë mu pëndu. Po pëndimi, ani pse zanafila e pëndimit, majnë në mendë qëto. Në hadith ka ardhë e te u betu e nedem. Te u beja është keqardhja. Por në që shedim te u ben, vetëm keqardhja nuk mi aftan. Po zanafila e te u bës edhe e pendimit është keqardhja. Se njeri ju pa i ardhë kesh për një punë që e ka bo, a i realisht që shkomi i këdorë pe i sajë masan, e që shkomi i kërku fali Allahote, që shkomi au këthy haku njerëzve e kështu me radhë, edhe që kjo e nedem, adin që kjo keqardhja, te a i halak po funksionan. Edhe pse e myti edhe të një qintin, po e lypi zgjidhjen edhe e gjetë. Ne themi e gjetë zgjidhjen për shkak të asaj që ka rëfyu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Nejse, po du me thonë, qasjen në gjdo gjo besimtari, tu i referu këti ajeti, du të me e pas kah dera, kah pik kalimi legjitim në fejë, në jetë, gjonat e rëndësishme, nuk ban me u kontrabandu. Qëka të më thonë me u kontrabandu? Me hinë gjami për i dritharje, zban për i dere do të me hinë. Me hinë fe për i Facebook, ose me thonë une singoj o gjallartë. Pse? Se une e kam internetin, e kam një kompjuter të shpia, e kam një telefon gjep edhe une informona mjaftushëm. Jo. Jo, ajo nuk është me hinë shpi ka dera. Ajo është kontrabandim, edhe zaten, për që ata shumica e deformimeve, sot, pse jenë paracit në mesin e muslimanve,
po them, nështëta me dominancë të tritë, po të gjithë brezat. Pse? Për arsye se interneti ja u mundëson për një mend qasje një informacion, po është qasje e pa kanalizume, është qasje e pa filtrume. E kom thonë një ditë, sikur një njeri jetun me shku qitash, në qitë kohë, që jena me pi ujë një bërë, ujë trubull, a i mundët me e shu etjen, nështë edhe shuat etja, po edhe mundët me usmu. Të dyjat një kohësisht mundën me ndohë. Shka po dashka pra, po dashka në shpim e hy ka dera, ka kanalet legjitime. Nuk ka legjitimitet matë madhë në dunja, se ajo të cilës i ka dhonë legjitimitet Allahu fuqi plot. E me këte, Allahu i ka dhonë legjitimitet dijes, po dijes të konfirmume dhe të argumentume, e jo dijes të pretendume. Wa'tul buyuta min abwabiha, hyni në shtëpi, ka dyert. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Dhe nëse doni me qenë të shpëtuar, nëse doni me ia dal, nëse doni me pas sukses, vetëm te votshmëria është zgjidhje edhe formulë tjetër s'ka. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kjo urdhëresë, kjo udhëzim në Kur'an përsëritet disa herë. Nëse doni me shpëtu, keni frikë Allahun. Na e përkthejmë keni frikë Allahun. Realisht, edhe me thonë kultivoni devotshmëri, është e saktë. Edhe me thonë gjenduni ashtu qysh, Allah i madhruar dëshiron me ju pa, edhe ajo është e saktë. Pra të gjitha mbeten të sakta, Allahun e madh e lusim që këto përgjigje të cilat Allah i madhruar na i ka ofruar nëpërmjet Kur'anit, na ti kuptojmë mirë, tu hapim rrugë në mendjet tona dhe në zemrat tona në radhë të parë, po pastaj kur të zojnë vend në mendjet dhe në zemrat tona, ato pastaj të prodhojnë gjana konkrete të cilat do të manifestohen edhe me qëndrimet tona dhe me fjalet tona dhe me veprat tona. Allah e shpërbleft për vëmendjen, ka që kishim për këtë tim, shpresojmë edhe e lusim Allahun të në mundësoj që të takojmë e sërish javën tjetër me pyetjen dhe përgjigjen tjetër, majnë në mend. Njerëzit bojnë pyetje, mundën me qenë pyetjet edhe pa lidhje, mundën me qenë edhe si përfaqësore, mundën me qenë edhe çfarë do të mangëta, por përgjigjet që i afron Allahu i madhruar, ato janë interesante zotën për këtë edhe po i trajtojmë. Allahu shpërbleft. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.